Në prag të super sfidës i javës së 30 të Superligës, Skënderbeu Partizani, të cilët në renditjen e përgjithshme ka një diferencë prej vetëm një pike, kapiteni i kuqve ka deklaruar se skuadra e tij u thon drejt Korçës për 3 pikët, por gjithsesi, Nderim Nexhipi ka theksuar se kjo është një sfidë e vështirë, por jo vendimtare, pasi nuk vendos asgjë për sa i përket titullit. Do të jetë ndeshje vështirë, sepse dim që Korça ka koçë, nuk ka u, do të thonë, në vend vetë. Si do them, nuk do të vendoste në një gjë shumë nëse humbim. Normal, derbi është derbi, do të largoheshim por nga kreu i tabeles, por personalisht them që në kor që ikim për të luajtur futboll e për të marrë 3 pikë. Këtë sezon dy skuadrat janë përballur 3 herë ku numërojnë nga një fitore secila, kurse ndeshja e fundit në kryeqytet u mbyll me rjetë të paprekura. Pas 29 javësh, kampionët fuqitë të Skënderbeut mbajnë vendin e dytë në kuotën e 60 pikëve, një më pak se kryesuesit e Kuksit. Të kuqtë e Shpëtim Duros ndodhen në vendin e tretë në kuotën e 59 pikëve.